Përshëndetje Ministri së Bashku, vim transmetimin e drejt për drejt në Report Televizion, me hapësirën e flesht informativ të orës 8, ndajmë sipas ngjarjet kryesore. E Report Televizion zbardh 21 emrat me masë nga SPAK, nga të cilët 19 të arrestuar, pra ose masa sigurisë së arrest në Burg, me styre, drejtuesin e grupit kriminal Suet Çela dhe vëllajt e tij. Si persona që shërbenin grupit në prangara, ish gjyqtarja Pajtime Fetahu, ish oficeri krimeve, Dedan Gjoni. E Report Televizion mëson se disa prej urdhër arresteve të SPAK janë komunikuar në qelit e Burgut, ndërsa në Itali është arrestuar biznesmeni nga peqini Marcel apo Bujar Shega, i cili rezulton i lidhur me të shumë kërkuarin Suel Çela, e njihet si truri financiar i grupit, maseve për dy gazetarët Elton Qyno dhe Artan Hoxha. Ishë gjyqtarja Pajtime Fetahu mësot se përdorte antarët e grupit Çopja për të kërcënuar gazetarët dhe mediat. Ajo doli në përgjime mes vëllezërve Franc dhe Hajdar Çopja. Një episod i bërë publik në media është ai kur ishë gjyqtarja i kërkoi antarëve të reagojnë ndaj drejtuesit e emisionit Stop, Sajmir Kodra. Me fëmijë për dorë, prindërit dhe qytetarë protestuan për sigurinë në shkollat tek Ministria e Arsimit pas vrasjes së Martin Canit pranë shkollës Fanoli. Në Lot, babai i tij u bashkua protestës, ndërsa në Dhimbje gjyshi i 14 vjeçarit kërkon drejtësi. Në Korçë dhe Pogradec janë rritur çmimet e apartamenteve dhe pronave ku sot 1 metër katror shkon deri në 1000 euro. Sipas agjentëve, blerësit më të mëdhenj vijnë nga Tirana dhe Durrësi për shtëpi dhe ambient të biznesit. Hamas do të mbështesë një armëpushim mes Hezbollah dhe Izraelit pavarësisht premtimeve të Hezbollah për të dhënë fund luftimeve në Liban, vetëm nëse lufta në Gaza mbaron, është shprehur një zyrtar i lartë i organizatës në Liban. Propozimi parasheh armëpushim fillestar për 2 muaj, periudhë kur forcat izraelite do të